Paraditën e sotme, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, në një konferencë për mediat, ka denoncuar ato që demokratët i cilësojnë si bëmat e turpshme të qeverisë Rama. Kryedemokrati Dursaku ndalte shkarkimin e drejtorit të hipotekës së Durrësit nga kryeministri Rama, duke etiketuar si alabak deri tek emërimi i tij në gusht të këtij viti si drejtori i shërbimeve në Bashkinë e Durrësit. Duke vjuar me ndalimin e ish-drejtorit të Aluiznit, Arbeni Saku, i cili pasi qëndroi 4 muaj në qeli, po shkon sipas demokratëve nga qelia te Bashkia. Ai do të emërohet drejtori i drejtorisë juridike në Bashki. Në këtë garë, sipas zotit Xhaferaj, ai konkuron me kunatin e tij, duke cilësuar konkurimin fiktiv dhe qesharat. Një shpërblim sepse zbatoi kodin e heshtjes së mafias, sa kryetari i degës së Partisë Demokratike Durrës, duke theksuar se askush nuk është dënuar për dramën që shkaktoi tërmeti. Vazhdojnë bëmat e turpshme të qeverisë Rama, nga qelia te Bashkia. Besoj të gjithë mbani mend që në vitin 2019, kryeministri Rama do të shkarkonte live drejtorin e hipotekës Durrësit, duke etiketuar si alabak. Por në gusht të këtij viti, Rama e mori alabakun dhe e mori drejtor të shërbime në Bashkinë e Durrësit. Në dhjetorin e kaluar, për pasojat e tërmetit 26 nëndorit, do të ndaloi ish drejtori Aluizmit Arbeni Saku. Por, basi qëndroi 4 muaj në qeli, i Saku po na shkon nga qelia tek Bashkia. Ai po emërohet drejtor i drejtorisë juridike në Bashki. Për më keq dhe për më turp, në konkurimin fiktiv e qesharak, ai është bashkë me kunatën e tij. Isaku u lirua dhe po shpërblehet sepse zbatoi kodin e heshtjes së mafjes Rama. Askush nuk është dënuar për dramën që shkaktoi tërmeti. Shqetësimi i Ramës sipas kreut të Selis Blu të qytetit bregdetar nuk ka qenë të zgjidh hallet e qytetarëve, por të shpëtoi Dako nga hallet e tij. Shqetësimi i Ramës nuk ka qenë të zgjidh hallet e qytetarëve, por se si të shpëtoi Dakon nga hallet e tij. Kjo është bashkia e alabakëve dhe dënuarve. Qytetarët e ndjejnë përditë dhe këtë e pamë të gjithë bashkë, edhe të ditë më parë, kur qytetarët zvarriteshin e nëpërkëmbeshin në sheshin para bashkisë. Kjo është bashkia që ka kaluar më shumë se një vit, dhe akoma nuk janë bërë letrat se çfarë do bëhet me pallatet DS4. Kjo është qeverisja në ikje e të dënuarve dhe alabakëve. Një bashki e alabakëve dhe e të dënuarve ku qytetarët në përkëmbe, që sipas demokratëve, është në ikje së bashku me qeverinë.